Luis Illi dhe Chiara Tito kanë konfirmuar atë që flitet prej javësh. Çifti do të bëhen prinder së shpejti. Këngëtari ka publikuar një këngë të re me titull Frym, dedikuar familjes së tyre ku shfaqen momentet e tyre të ndjera, si momenti kur Chiara i tregon se është shtatzan. Luizi me anën e vargjeve shpreh gjithë dashurinë dhe emocionet e tij, edhe pse nuk e ka marrë ende në krah bebushën, po ata janë në pritje të një vajze dhe festa gjendet po ashtu në videoklip.